Britania e Madhe u bashkohet përpjekjeve të perëndimit për të zgjidhur situatën në Bosnjë-Hercegovinë dhe për marrëveshjen përfundimtare mes Kosovës dhe Serbisë. Kryeministri britanik Boris Johnson ka emëruar Stuart Peach si të dërguarin special në Ballkanin Perëndimor. Emërimi në këtë detyrë një prej figurave më të larta ushtarake vjen pasi Johnson tha se Ballkani Perëndimor po përballet me kërcënimet më të mëdha për stabilitetin në dy dekadat e fundit. Ne kemi përgjegjësinë që të bëjmë gjithçka për të ruajtur paqen dhe dialogun e arritur, nuk mund të lejojmë rikthimin e dhunës, tha Johnson. Situata politike në Ballkanin Perëndimor do të diskutohet në mbledhjen e ministrave të jashtëm të NATO-s në Riga, si dhe do të jetë pjesë e agjendës së ministrave të jashtëm të G7-s në Liverpool.